Я начинаю как пишу, я там с театрозом, там не доктор, там с театрозом фазом джаз. Па? Але местный театр, как оно не звездит, нет мали менч. И пусть все кам трубен не фиалин ничу. Па, он ее куптова, веч мы дьем и куйдес здивен. А тере, çdo njeri që punon gjatë ditës, që qëndroni kërusur, që mund të punoj me telefona, në kompjuter, bën shumë mirë në mbrëmje, si kur të shtrijet ose mbi krevat, po pa jastik kështu, dhe në mes shpatullave pingull me shtyllën kurrizore, mund të vendosim një peshqir të bërë në formë në një tubi, që të jetë pingull me shtyllën kurrizore. Pra, bëjmë një veprim që në rastin konkret, ky të drejtoj pjesën e cervikales. Pa. Së dyti, mund të ri përmbys kur është në përgjumë në mëngjes, 10 minuta. Palosim jastikun dysh, vendosim poshtë mjekrës këtu dhe trupi të qëndroj poshtë nivelit të kokës. Dhe të L5, L6, L7 që kishte këtu, pra të pjesës cervikale. Do të bënte shumë shumë mirë të marri ose një vaj sinapi për lyrje në shtyllës kurrizore, ose atë kremin reumer që nuk të lyrosa as robat as gjithë.